Një operacion i policisë së Tiranës ka çuar në arrestimin e një 37 vjeçari të identifikuar si Ksejnel Çaka, i dyshuar për shpërndarjen e lëndëve narkotike në zona të ndryshme të kryeqytetit. Sipas burimeve policore, arrestimi u krye pranë hyrjes së bllokut të ambasadave në rrugën e Durrësit, ku i dyshuari u kap në flagrancë gjatë një episodi të dyshuar të shpërndarjes së kokainës. Agjentët e policisë ndërhynë menjëherë për neutralizimin e tij, duke e vënë në pranga dhe sekuestruar lëndën narkotike që kishin me vete. Nga kontrollet e kryera në momentin e arrestimit, policia gjeti dhe sekuestroi rreth 200 gram kokainë, e cila dyshohet se ishte e destinuar për t'u shpërndarë në tregun lokal. Hetimet kanë zbuluar se 37 vjeçari ishte mbajtur nën vëzhgim për disa javë dhe dyshohet se ushtronte aktivitetin e shpërndarjes së drogës kryesisht në zonat e Don Boskos dhe Laprakës. Sipas të dhënave paraprake, ai nuk rezulton i proceduar më parë nga autoritetet, ndërsa hetuesit po punojnë për të zbardhur rrjetin e kontakteve të tij dhe për të identifikuar persona të tjerë që mund të jenë të përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Materialet procedurale janë referuar organit të prokurorisë për veprimet e mëtejshme ligjore.